Hey, përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim, mirë se erdhët në një video të re. Jemi në videon e trimestrit të tretë, edhe unë gati jam në përfundim, kështu që vendosa që ta agjëroja normalisht. Jam pothuajse 40 javshë njerëz, akoma nuk kam lindur, edhe po presim dita ditës, nuk e di baby L kur do doj të vi, ndërkohë ju do shikoni video normalisht, edhe ndërkohë do presim baby L bashkë me ju. Vendosa që të bëja një video për trimestrin e tretë të shtatzanisë, për t'ju agjurnuar edhe për t'ju thënë ndoshta edhe ndonjë informacion më shumë, nëse do doni ta dinit. Do ta filloj si fillim me pjesën me një review të pjesës së parë dhe të dytë të shtatzanisë dhe pastaj normalisht do flasim për trimestrin e tretë të shtatzanisë. Në përgjithësi, nëse ju keni ndjekur videot e trimestrit të parë dhe trimestrit të dytë që më t'ja u le diku këtu sipër ose këtu nuk e di ku do dali, mjafton të shikoni edhe keni çdo lloj agjornimi aty, por kisha harruar që t'u thosha se kur kam ndjerë un bebin për herë të parë njerëz. Edhe duke qenë se më është kërkuar, vendosa që ta them domethënë në trimestrin e tretë. Bebi për herë të parë mund të ndihet në forma të ndryshme dhe çdo njeri është ndryshëm, kështu që un e kam ndjerë bebin shumë herët, e kam ndjerë në javën e 15 dhe për mua ka qenë shumë normale. Ndërkohë që ka të tjera gra që e ndjenë në javën e 20 apo më vonë. Është shumë normale që ta ndjeni në javë të ndryshme sepse çdo fëmijë është ndryshëm dhe çdo trup është i ndryshëm. Pastaj nëse lodheni nuk e keni mendjen që të ndjeni bebin, kështu që normalisht edhe kjo mund të ndikojë shumë. Kështu që po, unë kam ndjerë në javën e 15. Një gjë tjetër që do doja t'ja u përmendja para se të kalojmë te trimestri i tretë, është pjesa e akneve. Nëse mbani mend tek trimestri i parë un kam thënë që kisha akne, kisha fytyrën goxha të irrituar edhe e kisha katastrof, por që po mbas trimestrit të parë, mbas të diellave, mbas çdo gjëje në trimestrin e dytë dhe vazhdon edhe tani në trimestrin e tretë, fytyra ime është super e pastër. Edhe nuk ka asnjë lloj problemi për sa i përket pjesës së akneve, apo ku ta diun. Normalisht shenjat unë kam tani, se normalisht ato do ngelen, por që akne nuk kam dhe ato kanë qenë thjesht në trimestrin e parë të shtatzanisë, kështu që nëse ju dalin akne në trimestrin e parë të shtatzanisë, mos u mërzisni, të dytin dhe të tretin nuk do t'i keni më. Më pas, çfarë është shumë e nevojshme, një gjë tjetër që do doja të shtoja para se të kalojmë, janë kremrat antistria. Striat njerës janë genetike, dhe i diku. Kështu që nuk e çfarë t'ju bësh, nëse ti ke genetike. Por, ke mundësi të parandalosh. Përderi sa ekzistojnë si kremra, normalisht ti mundesh t'i parandalosh. Mundesh ta hidratosh trupin tënd në mënyrë që të mos jetë aq e tharë dhe të mos qahet lëkura dhe mos të krijohen stria. Pastaj mbas lindjes do ta shohim se si e qysh e tek. Unë për momentin nuk kam marr asnjë lloj strie sepse nuk shoh asnjë lloj gjëje të krijuar në trupin tim, që jam aktualisht 40 javshë, tani që po gjeroj këtë video. Edhe nuk e di se si do shkoj më vonë kur mbas lindjes, kur trupi të tkuret, të të shoh se çfarë ka ngelur mbrapa. Për momentin nuk shoh asnjë stri, përveç se shtrijave tek pjesa e kofshëve, të cilat unë kam patur duke qenë se në gjimnaz kam rënë nga pesha, do të thënë kam qenë diku pak më e mbushur se ç'më keni parë ju, dhe pastaj kam rënë diku te 49 kg. Edhe atë peshë kam pas pastaj të gjithë kohës edhe për shkak të asajt më janë krijuar striat tek pjesa e kofshëve. Vetëm aty që i kam edhe që do më thonë më kanë ngelur. Çfarë do kemi mbrapa do t'ju tregoj, mos u mërzisni, nuk do të mbaj asnjë gjë të fshehtë, sepse fundja fundit nëse është gjenetike nuk e çfarë i bën, por ti gjithsesi mund ta mbash të hidratuar trupin tënd edhe nëse mund të parandalosh, pse jo. Kjo është ideja, unë aktualisht në trimestrin e tretë kam përdorur viledën, do me thënë si vajnë ashtu edhe kremin e trupit, për mendimin tim është shumë herë më e mirë pjesa viledës se sa e vajt bio oil. Bio oil-i është super i mirë, por tek vileda unë jam gjetur më mirë sepse në momentin që ti e vendos në trup, përthithet më shpejt nga trupi dhe nuk të ngelet i gjithë trupi në vaj edhe duhet të rish në gjysëmore mbas i e ke lyre që ta përthiti trupi edhe pa u veshur ose pa bërë asnjë lloj gjëje, domethënë vetëm një peshqir në trup. Me viledën direkt në momentin që aplikon thahet edhe vishesh, nuk ka asnjë lloj problemi, nuk të ngel asnjë lloj shenje, ndryshe nga bio oil-i që nëse ti vishesh në momentin që aplikon vajin, fillon të bëhet gjithë veshja me via via nga vaji. Fillojmë realisht se çfarë ndodh në trimestrin e tretë njerëz.
Si që dini të gjithë, trimestri i dytë ka shkuar super, super, super mirë. Edhe unë jam shumë e kënaqur, mendoja se s'do kisha marrë kile, s'do kisha marrë peshë, do isha okay. Por që fundi muajit 7, më ka sjell që të marrë goxha peshë, bebi të rritet, edhe unë të rëndohem. Tani që po flasim, jam diku tek 64 kile e pak. Edhe nuk e di se nuk jam peshuar aktualisht, por që jam diku te 64 kile dhe unë kam filluar shtazënin me 49 kile, kështu që po, do shtoni gjithmonë muajt e fundit të 8-in dhe të 9-in, nuk ka asnjë lloj çudie, në qoftë se do shtoni, nuk ka asnjë gjë. Është gjë normale, do bëheni si top futbollit, por mos u mërzisni, është gjë prapë shumë normale. Kilet janë gjëja më e bukur, unë realisht domethënë mendoja se do isha okay, me ato kile që kisha, por tani mendoj se pavarësisht se rëndohesh goxha, sidomos në muajin e 9, kilet janë të bukura gjithsesi. Dhe edhe nëse nuk ikin pas shtatzanis, nuk ka asnjë gjë e njerëz, sepse ne do sjellim gjë më të bukur në jetë, kështu që nuk ka rëndësi nëse kilet ngelen apo jo. Hemoroidet dhe konstipacione. Përgjithsisht askush nuk i thot, por ndodhe në shtatzani, sidomos në shtatzani. Konstipacioni është një gjë që ndodh shumë shpesh, edhe është e zakonshme në shtatzani, kështu që mendoj se nuk ka për të diskutuar. Gjatë gjithë kohës je kaps, gjatë gjithë kohës të duhet të bësh sforcime shumë të mëdha. Dhe hemoroidet janë një gjë që unë nuk e kam në fakt të dëgjuar shpesh tek gratë në trimestrin e tretë apo në të dytin, varet në fakt se si funksionon tek çdo grua që të përmendet. Unë nuk kam pas vet hemoroide, por domethënë mund të më krijohen me raste dhe unë përdor vazelin aktualisht, sepse doktoresha më ka këshilluar që të përdor vazelin. Nuk është një hemoroid i madh, në mënyrë që të përdorim ilaçe, por thjesht me vazelin mund ta mbash domethënë konstant, nuk ka asnjë lloj problemi. Ndërkohë, nëse keni hemoroide dhe probleme shumë të mëdha, duhet të merrni ato ilaçet kastile që janë dhe ja u këshillon ginekologi. Tjetër që vjen me trimestrin e tretë janë infeksionet njerëz. Infeksionet ndodhin shpesh dhe jashtë mase. Unë për shembull deri në trimestrin e dytë nuk kam pasur asnjë lloj gjëje, në trimestrin e tretë u shfaqen të gjitha. Kam streptokokun, bën, nëse nuk e dini, citomegalin gjithashtu zbulova që kisha dhe infeksion normal që ka çdo grua në shtatzani. Të gjitha janë të kurueshme, nuk ka asnjë lloj problemi për të shqetësuar, çdo shtatzani është ndryshme, çdo grua është ndryshme, çdo fëmijë është ndryshëm, kështu që për çdo gjë ka një zgjidhje dhe nëse keni një infeksion, shijoni prapë së prapë shtatzanin. Thjesht këshillohuni gjithmonë me doktoreshën tuaj edhe merrni gjërat që ju duhen. Unë për shembull për pjesën e infeksionit kam marr vaginal ception, që janë ato tip supostash, edhe me ato kalon, nuk ka asnjë lloj problemi. Ideja është të mos kalonin në antibiotik, por që nëse do të duhet të kaloni në antibiotik, mundi përdorni edhe ato sepse doktoresha juaj do t'ju japi ato të cilat nuk dëmtojnë shumë bebin. Gjë tjetër në trimestrin e tretë është që t'ju bëhet çiçi gjatë gjithë kohës. Çdo 5 minuta duhet të shkoni në banjo edhe me zorë të fleni natën. Është shumë problem sepse në momentin që ti duhet të qohesh gjatë gjithë kohës, qohesh edhe natën dhe ke normalisht edhe probleme të fjetur, plus që duke qenë se barku rritet, fëmia rritet mbi 3 kg normalisht përgjithsisht, në qoftë se kalon në muajin e 9, kështu që një gjë tjetër është problemet me të fjeturin natën edhe me të vajturit në banjo gjatë gjithë kohës. Kudo që jeni, domethënë duhet të gjeni me patjetër banjo, se ndryshe nuk bëhet. Edhe çfarë unë do t'ju këshilloja është normalisht përse përket qiqit nuk kemi qa bëjmë as një lojë gjëje, sepse ajo vjen automatikisht, kurse përse përket gjumit të natës, unë përshëmu aktualisht në muaj në nëndë përdor ato jastikët e gjithënjes, që mund të përdoren edhe në shtatzani dhe janë shumë të rehatshëm, të paktën për muaj në nëndë, mua më kanë funksionuar dhe më kanë bërë shumë punë. Nuk e di, ka dhe shumë në natë të tjera që i kanë përdorë dhe nuk e kanë ndjerë fare, unë realisht me atë flej shumë rehat. Të paktën në muajin e 9, më përpara nuk më është dashur sepse nuk më është dashur realisht, nuk kam pasur ai shumë probleme sa të kërkoj një astik për të fjetur rahat. Por muajin e 9 në të vërtetë ka qenë realisht i vështirë për mua. Një gjë tjetër që vazhdon nga fillimi i shtatzanisë është harresa. Nuk e di njerëz, nuk e di si jeni ju, si e keni përjetuar, por që un harroj çdo gjë. Po flasim
që në trimestrin e parë, ka vazhduar në trimestrin e dytë, tani jemi shumë rënd që në trimestrin e tretë. Realisht, haresa është diçka që nuk di çfarë si ta shpjegoj. Nuk di si ta shpjegoj sepse unë ja gjithë kohës duhet i shkruaj gjërat sepse nuk i mbaj mend. Nëse nuk i shkruaj, nuk di se çfarë do bëj ose nuk di ku kam lënë X gjë, ndërkohë që kam telefonin dorë them ku e kam lënë telefonin, ndërkohë që e kam lënë te kuzhina telefonin ose X gjë them ku e lash. Haresa, domethënë, është një nga problemet më madhore të stacionit realisht. Por mua kështu ka qenë, nuk e di se si ka qenë për ju. Vaksinat. Në trimestrin e tretë un kam bërë dy vaksina. Kam bërë vaksinën e gripit, kam bërë dhe vaksinën e tetanozit. Të dyja këto vaksina më janë këshilluar nga doktoresha dhe vaksina e tetanozit vetëm sa ta bëja sepse kisha shumë kohë pa e bërë dhe duke qenë se më jep mbrojtje dhe bebit, kështu që është okay për mendimin tim, nuk jep asnjë lloj shqetësimi dhe pse mos ta bëni. Ndërkohë vaksinën e gripit e bëra sepse un do lind në dimër, edhe duke qenë se këshillohet pse jo mos ta bësh. Jam deri diku kundër, jam deri diku pro. Un zgjodha që ta bëja sepse duke ditur dimër në Gjermani, mendova, okay, do jetë një dimër e vështirë dhe baby L do ketë mbrojtje 6 muaj të parë të jetës, kështu që pse jo mos ta bëjmë. Por nëse vendosni mos ta bëni, nuk ka asnjë lloj problem. Problemi është zgjedhja juaj në fund të fundit, por nuk ka kontraindikim apo nuk ka asnjë lloj gjëje që ju mos ta bëni. Domethënë është thjesht një vendim i juaj, në varësi se çfarë mendoni ju dhe se çfarë informacionesh keni ju. Unë për shembull, mua për shembull më duk më e përshtatshme që ti bëja të dyja vaksinat. Shumë prej jush ndoshta nuk i bëni, jeni okay, nuk ka asnjë lloj gjëje të keqe. Pastaj në momentin që hyni në muajin e 8 apo të 9, këshillohet që të bëni çantën e maternitetit, ashtu siç e kam bërë edhe unë. Normalisht çanta e maternitetit bëhet në varësi të vendit që ju jeni dhe në varësi të spitalit edhe se çfarë juve ju kërkohet. Në vende të ndryshme është ndryshme. Unë e kam zier videon e çantës e maternitetit me realisht ato që duhen në Gjermani, por për shembull nëse do isha në Shqipëri do ishte komplet një çantë maternitet ndryshe sepse shumë gjëra nuk janë ose shumë gjëra nuk duhet ti marrësh nga spitali se ti nuk e di se si janë. Por që po flasim për Gjermaninë dhe normalisht është komplet ndryshe, kështu që kush nuk e ka parë dhe çantën e maternitetit mund të shkojë edhe të kërkojë linkun. Unë do t'ju rekomandoja njerëz në trimestrin e tretë është që të filloni dhe të shikoni paketat e lindjes. Unë për shembull kam bler paketën e lindjes të Marinelës, jo sepse nuk ka në Gjermani njerëz, ka plot. Por që realisht, mua më ka pëlqyer shumë ajo që Marinela ka bërë me videot e saj, edhe unë për shembull e kam gjetur shumë veten dhe mendoj se më ka ndihmuar goxha paketa e lindjes, të paktën me informacionin paraprak normalisht, pavarësisht se unë këtë informacion e kam dhe nga mamia, por që në momentin që ti e ke në Shqip, të vjen më mirë, do të thonë shumë gjëra ndoshta dhe i kupton më mirë, sepse edhe gjermanishtia jo nuk është aq perfekte sa të dim çdo gjë, kështu që po. Kur e dëgjon një gjë në Shqip, të vjen akoma më mirë dhe prandaj vendosa që të bleja paketën e Marinelës. Edhe realisht un kam gëlur e kënaqur, shpresoj tani që t'i vë në punë të gjitha këshillat e Marinelës apo të lindim. Një photoshooting njerëz, nëse keni mundësi gjithmonë, do jetë gjëja më e bukur, kujtimi më i bukur që ju do i krijoni vetes, bebit, partnerit tuaj, do jetë gjëja realisht më e bukur ever, për mendimin tim. Është gjithmonë brenda mundësive. Nëse ti ke mundësi, të lutem bëj disa foto dhe ti mbash kujtim gjithë jetën. Për mendimin tim shtatzania është një periudhë goxha e bukur që duhet shijuar deri në maksimum, edhe pse jo mos ta fotografojmë, edhe mos i lëmë këto kujtime në copa letrash. Gjë tjetër që unë kam harruar ta përmend njerëz është kremi i gjoksit apo lanolina. Mund ta gjeni në formate të ndryshme, me emra të ndryshme, rëndësi ka që të merrni një edhe ta përdorni që përpara se të lindni në mënyrë që të mos ju krijohen çarje në pjesën e gjireve. Është shumë e rëndësishme realisht. Unë kam filluar ta përdor në muajin e 9. Edhe nuk është se kam pas probleme me pjesën e gjoksit normalisht tani, kështu që do ta shikojmë se si do funksionojë më vonë. Në trimestrin e tretë njerëz këshillohen që të hahen hurma arabie, të pijet çaj mjedre. Unë për shembull çaj mjedre nuk po pi, por hurma arabie po i përdor. Nuk është se më kanë dhënë rezultat. Sepse jemi në javën e 40, por që okay, do lindim normalisht. Këshillohet shumë që të bëni ushtrime dhe ecje.
Realisht ju a rekomandoj që të bëni sa më shumë hecje dhe të dilni dhe të shijoni çdo moment. Nuk ka rëndësi se do t'ju plasin ojrat sot apo nesër në dyqan apo në një vend tjetër, rëndësi ka që të hecni, që të lindni sa më kollaj edhe të mos keni probleme. Bëni ushtrime sepse realisht janë shumë të nevojshme, ka në internet jashtë masë ushtrime që mund t'i ndiqni edhe të t'i përdorni për pjesën e legenit edhe për të pasur normalisht një lindje sa më të mbarë edhe të shëndetshme për më tepër, normalisht edhe që ndikojnë në zgjerimin e hapjes qafës së mitrës. Kështu që këto janë këshillat e mia, këto më ka këshilluar dhe Hebame, për të tjera pastaj do aggjornohemi më vonë, normalisht masi të kemi lindur edhe se si do na funksionojë çdo gjë. Por gjëja më e bukur që do bëni në trimestrin e tretë është që të prisni. Nuk është në fakt gjë e bukur, është ndonjëherë deri diku ankth, ndonjëherë deri diku frik, nuk di si ta shpjegoj realisht, por është sa ndjenjë e bukur, aq edhe e vështirë. Njëja gjithë kohës do më plasin urat tani, do më plasin pastaj, kam dhimbje këtu, kam dhimbje aty. Por përveç të gjithave, janë momente shumë të bukura, janë ndjesi shumë të bukura, që besoj duke qenë se për mua të paktën janë të parat, nuk do të më vinë më, edhe do mbahen më të gjatë, dhe jam shumë e lumtë realisht që po i filmoj, e do t'i kem kujtim derisa të kem jetë, dhe ndoshta dhe Baby L do t'i shohë më vonë edhe do kënaqet me çfarë mami ka ndier kur ka qenë 7 zanë në të. Realisht muaji 9 ka ndryshime shumë të mëdha, si hormonale edhe në trup, kështu që domethën nuk di ç'të them, por që shijoni çdo moment. Realisht shijoni sa më shumë çdo moment, mos mendoni asgjë tjetër, mos keni frikë, sepse në fund të fundit nuk jeni ju e para apo e fundit që po lindni, jeni një ndër, nuk e di sa do me thënë jemi gra që lindim, edhe po, ndjenja më e bukur që mund të përjetojmë, kështu që merreni shumë sportivitet, me shumë dashuri, me shumë pozitivitet, edhe çdo gjë do të shkojë mbarë realisht, nuk keni pse të keni frikë, sepse në fund të fundit janë dhimbje që do t'i përjetojmë, ose edhe në qoftë se do lindim me operacion nuk ka asnjë lloj gjëje të keqe, në fund të fundit do ketë diçka për të cilën ne kemi lindur me operacion, por në qoftë se do kishim lindje normale do ishte akoma më mirë, kështu që mendoni vetëm pozitivisht dhe çdo gjë do t'ju shkojë pozitivisht. Beba tuaj do vinë në jetë normalisht edhe do jenë shumë mirë, ju do jeni një super mami, unë do jemi një super mami realisht, edhe çdo gjë do shkojë mirë njërës. Kjo është më rëndësishmja, prandaj nuk duhet të kemi frikë, sepse nuk ka vend për frikë, ka vend vetëm për gjëra të bukura. Edhe me këtë unë po mendoj që ta mbyll videon, nuk e di sa e shkurtër apo e gjatë do jetë, është thjesht një video pak a shumë aggjornuese, nuk është se unë kam pasur ndonjë gjë të caktuar në trimestrin e tretë. Shifemi si gjithmonë në video në radhës, faleminderit shumë që më ndoqët, faleminderit shumë që jeni aty mbrapa dhe më shikoni të gjithë kohës, faleminderit shumë për çdo subscribe, mos harroni që të bëni akoma subscribe, në qofë se ti je i ri aty dhe po më shikon, të lutem bëje një subscribe sepse më ndihmon shumë, dhe ne rritemi dhe bëjmë video akoma më të bukura, faleminderit shumë nga zemra, si gjithmonë do shifemi në video në radhës, dhe atëherë, mirëpafshim, ciao!